shkruan Ben Andoni, ka një pjesë të madhe të njerëzve që shkruajnë dhe bëjnë profetin për fundin e Open Balkan. Pas deklaratës së Ramos për përmbylljen e kësaj nisme, shumë kush i është referuar marrëdhënieve ballkanase historike, por edhe miopisë së organizatorëve të tyre. Ashtu si gjithmonë është ditur se nisma tona rajonale, marrëdhëniet mes vendeve tona nuk është se kanë qenë aq të gjata. Në socializëm, base kishte një mundësi prej sistemit socialist, flasim për një hapësirë tjetër gjeografike, pa çka se informbyroja dikur prishi shumë ekuilibra. Open Balkan e mbylli misionin fillimisht prej ngopjes së vetë njerëzve që e iniciuan. Duhet funksiononte një sekretariat, duhet kishte një administrat, që deklaratat dhe premtimet e politikanëve t'i zbatonin dhe mbi të gjitha të kishte fonde. Ndërkohë që në vendet tona, por kuptohet më së shumti në pjesën shqiptare, një masë e madhe të pavarurish, akuzonin se Serbia po fiton supremaci ekonomike dhe po shpaloste të gjithë kapacitetet e saj në kurrisë të dy vendeve të tjera, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Rama, Vučić dhe Zaev, Kovačevski, liderët që duhet ta përçonin më shumë frymën e humbën kohën duke anatemuar vendet që nuk pranonin dhe ju përveshën Kosovës, që nga ana e vetë mohoi këtë nismë, por nga ana tjetër fuqizoi potencialin e eksporteve serbe në Kosovë përkundrejt atyre shqiptare. Katër lirit themelore që duhet përçonte Open Balkan i liruan deri diku marrëdhëniet tona, pa çka se ishin shumë të ngjashme me parimet bazë të procesit Berlinit, por Njësia Federative Republika Srpska, duke ja mohuar vizat Kosovës, provoi se sa e brishtë është gjithçka, kurse disa nga vendet tona në Ballkan tashmë lëvisin vetëm me ID, qoftë edhe para kësaj iniciative. Open Balkan u përballë edhe me forcën e hijen e procesit Berlinit në vetvete. Fal këtij fundit ka nisur një përmirësim i lehtë në rajon i sistemit hekur udhëror. Ushtuan 560 km të linjave 400 kV, 123 me energji të ripërtëritshme dhe kemi plot 176 km gazjellës, duke shtuar këtu edhe mbështetje për mira biznese. Nga ana e vet, Open Balkan nuk arriti të gjeneronte dot kaq shumë gjëra, ndërkohë që goditjen më të madhe e mori nga e folura plot ekuivoke zyrtarëve të ndryshëm europian dhe shqiptarëve, që e pam vazhdimisht nga sipër. Dëgjoje prononcime të mira të ambasadorëve dhe paradokse të personaliteteve të vendeve të tyre. Kancelaria Merkel snoboi hapur në Tiranë, Beogradu, Open Balkan. Presidentja e Komisionit Europian, von der Leyen, brigati të njëjtën gjë. Escobar e bëri edhe më konfuz. Qëllimi i Ballkanit hapur nuk duhet të jetë bashkëpunimi rajonal, por integrimi në strukturat europiane. Ballkani i hapur është projekt ekonomik dhe nuk mund të jetë projekt politik. Të shmanget duplifikimi me iniciativat ekzistuese dhe të sigurohet gjithpërfshirja. Ambasadori Hill e vlerësoi nga ana tjetër. Kosova e mohoi, Malizi dhe Bosnia Hercegovina patën një lloj tërheqje, por në javët e fundit Open Balkan ishte harruar, derisa Rama pa pritur shpalli përfundimin dhe nisjen e përmendjes së procesit Berlinit që po thuaj ishte harruar. Në orët e fundit, duke mbrojtur Open Balkan, Rama do shprehej nga Shkupi për një gazetar, pyetjen e bën sikur un kam bërë një faj nga i cili un kam nxjerr një mësim. Ballkanin e hapur 1000 herë të kthehesh mbrapa, 1000 herë do ta ribëja. Është një nga 72 iniciativat që kanë në këtë rajon. Çfarë e keqe i ka ardhur nga Ballkani i hapur rajonit përveç të mirave? Merrni, shikoni shifrat e tregtisë midis vendeve dhe mos harroni se çfarë është bërë nuk zhbëhet. Edhe procesi i Berlinit ka përfituar nga Ballkani i hapur shtysën. Nuk e kuptoj se si ka akoma dyshime për këtë, kur flasin fakte të qartë. Kush nuk ka marrë pjesë në Ballkanin e hapur ka bërë gabim për veten e vet. Po kujt i duhet kjo kënaqësi përfundimi para kohë? Një nismë që pati jo pak për krahas tashmë arkivohet, duke u dhënë pak karburant shumë ballkanasve që nuk duan asgjë që të shkojë drejt paqes nga vetë ballkanasit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.